ndruar, mirë se vini në A2CNN, nis në këtë moment editari informativi mesditës për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore, për ta nisur me zhvillimet e aktualitetit. Armand Bajrami, do shkojmë menjëherë në një lidhje të drejtë për drejtë mbi ato që mund konsiderohet edhe si një nga zhvillimet e ditës me sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, Angela Gaçi, i cili sot është paraqitur në SPAK. Motivet ai përcjell mandin, ndonse kjo nuk është hera e parë që zotja Gaçi paraqitet pranë prokurorisë posaçme, apo jo Armand? Po Denisa, prej gati 2 orës, sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, Angela Gaçi, ndodhet në prokurorinë e posaçme SPAK. Ai është paraqitur në këtë institucion rreth orës 10:00, ku është paraqitur i vetëm pa praninë e një avokati, si një person në mësuar kjo në burime jo zyrtare nga në strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si një person që ka dijenim mbi rrethanat e një hetimi. Çështja për cilën është të thirrur dhe po jep shpjegime ditën e sotme sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave është pikrisht ajo e aferës së inceneratorëve, inceneratorit Tiranës, një dosje në duart e prokurorit Dritan Prenqi dhe një dosje e cila është në fazën e saj fundore para mbylljes, ndërkohë që kujtoj që më herët dy aferat e tjera të inceneratorëve, ajo e Elbasanit dhe e Fierit, jo vetëm që janë konkluduar hetimet, por edhe janë gjykuar dhe të paktën janë dhënë vendimet e fajësisë nga ana e gjykatës për nga ana e shkallës parë gjykatës posaçme. Pikërisht në lidhje me inceneratorin e Tiranës, mendohet se zotja Gaçi është duke dhënë shpjegime dhe duke ju përgjigjur interesit të prokurorëve prej 2 orësh tashmë, por nga ana tjetër risjen vëmendje që kjo nuk është vizita e parë e zotit Gaçi në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, po për çështjen e inceneratorëve zotja Gaçi ka qenë prezant në pranë prokurorëve të SPAK gati 2 vite më parë, tetorin e vitit 2022, ku po ashtu është marrë në pyetje për disa orë, po për çështjen e inceneratorëve. Dhe nga ana tjetër, për të njëjtën çështje, përpos përballjes së tij me prokurorët apo me agjentët e Byros Kombëtare të Hetimit, zotja Gaçi është përballur më së pari me deputet Parlamentit të Republikës, ku ka dhënë dëshmim në kohën që bëi Komisioni Hetimor Parlamentar mbi çështjen e inceneratorëve. Dakord, nëse do të ketë të tjera detaje dhe në përfundim nëse do të ketë një komunikim me media, do të rikthehemi përsëri. Falenderoj Armand.